Rikthehemi drejt për drejt për mos hapjen e negociatave, mos pasje në një date për konferencën e parë ndërqeveritare. Për këto diskutojmë në këtë hapësirë të intervistës, me ne në një lidhje Skype do të jetë ish ministra e integrimit Zonja Klajda Gjosha. Faleminderit dhe përshëndetje. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. E nisim si fillim me takimin që ka patur gjatë ditës së djeshme kancelaria Angela Merkel me pikërisht me parlamentarët e vendeve të Bashkimit Evropian dhe atyre kandidat dhe skepticizmin që ka patur qoftë për vendin tonë, por dhe për Maqedoninë e Veriut. Si e keni parë ju? Në fakt nuk u tha quaja skeptike. Ajo ishte në mënyrë diplomatike, shumë e drejtë për drejtë, të paktën për Shqipërinë dhe për pamundësin e konferencës parë ndërqeveritare, e cila të paktën nga qeveria shqiptare pritej që të fillonte tani brënda këtij viti në dhjetor. Duket nga deklarata e saj që kjo do të jetë pamundur edhe për shkak të një vendimarrje që kanë marrë edhe institucionet e tjera të rëndësishme të Bashkimit Evropian, por dhe të vetë vendeve anëtare, sepse kjo çështje është diskutuar më parë edhe në parlamentet përkatëse, si në Bundestagun Gjerman, ashtu edhe nga parlamenti i Hollandës, e kështu me radhë njësër shtetesh, tashmë kanë deklaruar se do t'jetë pa mundur për të vazhduar me Shqiprin me konferencën e parë ndërqeveritare. Dhe duke dhe në deklaratën e kancelarës Merkel, e cila u shpre shumë qartë se për Maqedoninë e Veriut ndoshta do t'ket një shansë, pra nëse vëndet do t'bi e ndakort që çështja e tyre bilaterale të zgjidhet edhe gjatë procesit negociatave, ndoshta mund të ketë një datë për Maqedoninë e Veriut, por për Shqipërinë kjo është e pamundur, sepse Shqipëria ende ka disa kushte që janë të paplotësuara, që mbeten në tryezat si të Kancelarisë Evropiane, po ashtu dhe të institucioneve shqiptare, pa rezultate konkrete dhe pa një sukses të prekshëm në mënyrë që të na çelet drita jeshile. Mendoni se po punon politika shqiptare për plotësimin e këtyre kushteve? Dim në fakt apelet e herpasershme që kanë ardhur për ngritjen e gjykatës kushtetuese, gjykatës së lartë, paktën brenda këtij viti, duket sikur ka zhvillime me konstituimin e disa vakancave, por ende asgjë konkrete. Si e shihni ju të gjithë situatën? Kujtojmë se kemi dhe miratimin e reformës zgjedhore që ka qenë në fakt nga kushtet. U mendoj që zero kushte deri në këtë moment ka plotësuar qeveria shqiptare dhe më vjen keq ta them, po të gjitha këto janë kushte që i përkasin vullnetit politik dhe konkretisht vullnetit të mazhorancës. Për sa kohë flitet për një reformë zgjedhore e cila u ngrit në një formë konsensusi deri në datën 5 qershor dhe më pas u shkatrua sepse u kaluan në mënyrë të njashme ndryshimet kushtetuese, ndryshimet kodit zgjedhor, kjo i takon një frymë politike. Pra, këtu kemi të bëjmë me një vullnet politik nga krahu i mazhorancës për të plotësuar një nga kushtet kryesore, aq të kërkuar në fakt nga disa nga vendet kryesore. Dhe Gjermania këtu ka pasur një rol tjerëzakonshëm dhe së fundmi madje ajo është shprehur në Bundestagun Gjerman, ka pasur diskutime që pikërisht është kjo marrëveshje. Janë ndryshimet kushtetuese të njashme, cilat i kanë dhënë fund të gjithë diskutimit për reformën zgjedhore dhe nuk kanë mundur të çojnë përpara me konsensus për të krijuar qytetarëve shqiptar një klim të mirë besimi për sa i përket zgjedhjeve të datës 25 prill. Kjo është një kusht i paplotësuar për ta, me mbetet ende. Për mendimin tim, vendet anëtare kanë dashur të presin edhe Komisionin e Venecias, apo opinionin e Komisionit Venecias, sepse ai është një institucion shumë i rëndësishëm për sa i përket fushës së drejtës. Ndaj dhe uroj shumë që edhe zoti Rama të ndalet pak për një moment dhe të presë këtë opinion në mënyrë që gjërat të qartësohen edhe më tej. Ndërsa sërish për sa i përket ngritjes gjykatës kushtetuese, për mua i përket shumë vullnetit munguar të mazhorancës, si dhe atyre lojrave politike që shpeshherë bëjnë partit politike kur janë në pushtet. E them këtë sepse i vetmi që është interesuar për mos ngritjen e gjykatës kushtetuese është vetëm kryeministri Rama. Imagjinoni që ka urthequr një qeveri me një mandat të plot, pa pasur institucionin kryesor i cili qëndron aty për të thënë nëse ka vepruar drejt mbi kushtetutën apo ka gabuar mbi të. Nuk do të kishte ndodhur rast shëmbja e teatrit, as zgjedhjet e 2019-s lokalet, as edhe kalimet në mënyrë të njashme për ndryshimin e kushtetutës, nëse ne do të kishim një gjykatë kushtetuese. Ndaj dhe them që e gjitha tashmë i rëndon kryeministrit dhe qeveristi. E kuptoj. Zonja Gjosha, me të gjitha mundësit që po humbim, të gjitha takimeve që kanë përfaqësuesit e Bashkimit Evropian,
A largohemi ne çdo dite më shumë pikërisht nga synimi që duket se kanë gjithë shqiptarët për të qenë pjesë e bashkimit evropian, apo janë procedura që ndiqen edhe dështimet ndoshta mund të rimeren në një moment të dytë? Ne jemi larguar sepse Shqipëria ka tashmë që nga viti 2014, momentin që ne kemi marrë statusin e vendit kandidat, dhe më pas në 2016 u morë komandimi parë për çeljen e negociatave, i thonë rreth 4 vite tashmë të plota që ne presim me padurim çeljen e negociatave, konferencën e parë, çeljen e kapitullit të parë që dhe do të zyrtarizonte bisedimet për antarësim. Gjë e cila nuk ka ndodhur, jemi larguar nga kushtet që ne kemi vënë vetvetes. Apo që qeveria shqiptare duke mos plotësuar njësër kushtesh të para, tashmë i ka shtuar vetvetes plot 15 kushte që qëndrojnë tashmë dhe mbajnë pezull të gjithë procesin e integrimit evropian të vendit. A i largohemi? Patjetër që po. Edhe sikur të presim një 3 mujor më shumë, gjithmonë i largohemi edhe më shumë sepse ky është një proces që bëhet i paparashikueshëm. Aq më tepër nëse Shqipëria do të ketë një ndarje me Maqedoninë e Veriut. Ktu realisht që do të ishte një proces cilin është shumë e vështirë ta mendosh se çfarë mund të ndodhë, cilat do të jenë hapat e mëtejshëm, nëse do të vendosemi në grupin e vendeve si Kosova dhe Bosnia, pra pikpyetjet për ne do të ishin shumë të mëdha. Dhe sa rrezikohemi vërtet nga një ndarje mundshme me Maqedoninë e Veriut, lidhur edhe nga deklaratat që pati gjatë ditës së djeshme kancelarja, si lexuat ju? E shoh që vendet anëtare tashmë janë të mërzitur pak a shumë, për arsyen sepse e kanë mbajtur pezull Maqedoninë e Veriut deri në këto momente për Shqipërinë. Për faktin që të dyja vendet duhet të shkonin bashkë për të mos u ndarë dhe për të mos lënë Shqipërinë pas në këtë proces. Kam përshtypjen se tashmë ka arritur një farë limiti, sepse mos harrojmë që Maqedonia e Veriut ka bërë një kompromis shumë të madh me vetveten, me qytetarët e saj, ka bërë një sakrificë të madhe për të ndryshuar identitetin e saj, pikërisht për perspektivën europiane. Dhe tashmë po bën vite që mbahet peng nga procesi i Shqipërisë që është i pezulluar për shkak të kushteve që vazhdojnë dhe shtohen në të gjitha takimet e Këshillit. Ndaj dhe nuk e di se si mund të shkoj, në deklaratën e kancelarës pashë që duke qartë që ajo do të mundohet shumë që të arrihet një kompromis apo një konsensus mes Maqedonisë Veriut dhe Bullgarisë dhe ndoshta me një ndërmjetësime dhe të palës europiane të shihet se si kjo mund të arrihet në mënyrë që Maqedonia e Veriut të ketë konferencën e parë ndërqeveritare. Por kjo do të shihet në takimin që do të bi javës që vjen. Po, në 7 dhjetor në fakt janë ministrat e jashtëm që vendosin për çeljen e negociatave për të dyja vendet. Çfarë prisni? Është procedurë, vendimi duket sikur është marrë, apo gjithçka mund të kthehet? Vendimi është marrë, për Shqipërinë po. Është shumë e qartë. Për Maqedoninë e Veriut do të presim se çfarë do të negociohet. Për Shqipërinë duket qartë që tashmë vendimi është i mbyllur. Nuk do të ketë konferencë të parë ndërqeveritare, do të pritet plotësimi i dy kushteve paraprake, të cilat edhe këto për mua sërish do të kenë një zgjatje në kohë, sepse mos harrojmë që dhe reforma zgjedhore do të kërkojë një verifikim të saj apo do të shkojë drejt implementimit që do të jenë zgjedhjet. Pra më duket që do të jetë pamundur edhe marsi, sepse është i përkon një periudhë zgjedhore ku normalisht është e pamundur që vendet marrin një vendim si pozitiv ashtu edhe negativ. Pra do ta lënë që vendimi t'i takoj pas zgjedhjeve. Pra për të parë se si do implementohet reforma zgjedhore në zgjedhjet e 25 prillit. Pa tjetër që po, sepse ne shquemi që kryejmë reforma, shkruajmë ligje pa fund në letër, por kur vjen çështja e zbatimit, gjithmonë kemi probleme me implementimin e tyre dhe besoj që këtë radhë edhe monitorimi do të jetë shumë herë më i rrepse sa çka qen herë të shkuar. E kuptoj, dhe nëse humbim edhe trenin e Marsit, kur vjen mundësia për Shqipërinë? Me ndrimin e qeverisë dhe me ardhjen e një qeverie të matur, të përgjegjshme, që ditët e para do duhet vendosi një urë komunikimi dhe bashkëpunimi shumë të mirë me institucionet europiane, por edhe me vendet e bashkimit europian, dhe të ketë në tryezën e saj parsore udhërrëfyesin procesin e integrimit, të nisë me plotësimin e kushteve në mënyrë të menjëhershme, sepse si që tash, këto janë kushte që i takojnë vullnetit politik. Nuk është se kërkojnë vite të tëra për të plotësuar. Edhe brenda një dite, ato mund të bëhen në realitet
dhe Shqipërisë mund t'i jepet data për konferencën e parë ndërqeveritare. Qartë, në fakt, në kuadër të zgjedhjeve të 25 prillit, edhe partitë politike kanë marrë përsipër ndoshta edhe formimin, ndryshimin e formacionit me cilin do të garojnë në 25 prill, njësoj si edhe Lëvizja Socialiste për Integrim. Kemi parë zgjedhjet brenda partisë, rikonfirmimin në detyrë të kryetares Monika Kryemadhi, ndërkohë në datë 5 dhjetor pritet të mbahet edhe konventa kombëtare e LSI-së. Çfarë duhet presim si fillim? Ky do të jetë hapi i radhës, pasi ne kryem zgjedhjet, pra antarësia zgjodhi delegatët që do të shkonin në konvent dhe kryetaren e Lëvizjes Socialiste për Integrim. Tashmë do të kemi konventën kombëtare, e cila do të ketë mundësinë të zgjedh antarët e komitetit drejtues kombëtar dhe më pas dhe kryesin, pra që janë strukturat vendimarse më kryesore brenda një partie politike dhe konkretisht për LSI-n. Do të jetë një ditë shumë e rëndësishme, sepse për tek kësaj zgjedhje, ne do të shpalosim programin e LSI-s, për cilën do të shkojmë edhe në zgjedhjet e 25 prillit, pra alternativën tonë, gjithçka që i ofrojmë ne qytetarëve nëse do të votohemi nga ta, dhe më pas do të shpalosim dhe statutin e Lëvizjes Socialiste për Integrim, që janë është procedura më formale, është dokumenti kryesor mbi bazën e cilës funksionon një parti politike, se si zgjat strukturat e saj, pra janë njësër procedura është brenda statutit, do të kemi ndryshime në të dhe shpresojmë që edhe delegatët jo vetëm të diskutojnë për këto ndryshime, por edhe të votojnë atë në fund fare. Kur flisni për prezantimin e programit, keni parasysh këtu edhe për rrugën elektorale që do të ketë Lëvizja Socialiste për Integrim, nëse do të jetë me një koalicion me dy, me grupimet që diskutojmë herë pas here si opozite bashkuar, kanë parasysh bashkimin me Partinë Demokratike dhe partitë tjera aleate? Këto janë diskutimet të cilat do të ndodhin më pas në strukturat e tjera që do të zgjidhin, pra do duhet të zgjidhen njëherë strukturat vendimarse, dhe më pas të filloj procesi i diskutimit. Do duhet të shkojmë më pas në komitetin drejtues kombëtar dhe kryesin, ku do të diskutohen kandidaturat tona, mënyra se si do të shkohet në zgjedhje, alternativat tona më të mirë. E kuptoj. Zonja Gjusha, sa po ju pengon pandemia, qoftë për bashkëbisedimet që mund të keni me qytetarët për një nisje të fushatës ndoshta de facto, por edhe për mënyrën se si do të mbahet konventa kombëtare e LSI-së edhe i gjithë procesi më pas? Pandemia kuptohet që ka ndryshuar pak qasjen tonë tek mënyra se si po bëhen organizimet, që në fakt në një kohë normale do të bëheshin në një sallë të madhe me shumë veta, si që ne jemi mësuar të shohim takimet e LSI-së në palatin e sportit apo në palatin e kongreseve, ndërko që tashmë do duhet të përshtatemi kësaj periudhe të vështirë në përmjet teknologjisë dhe inovacionit, gjë që nga ka bërë të eksplorojmë edhe disa mënyra të reja se si mund të bëhen organizimet. Vështirësia është që ty të largon pak nga qënjet njërzore që të mungojnë në fakt në salë, nuk është i njëjti emocion, sepse do duhet t'i flasësh nga një ekran i madh apo nga kompjutrat që janë në sallë. Me gjitha të, përsa i përket fushatës, ne jemi në teren gjatë gjithë kohës, nga mëngjesit dhe darkë, duket se Lëvizja Socialiste për Integrim, si në momentin kër është në pushtet, por edhe gjatë kohës që është në opozit, është gjithë kohës në fushatë, është gjithë kohës me qytetarët, pranë problemeve të tyre, dhe kjo besoj dhe është edhe aseti ynë. E kuptoj, në përfundim të procesit të përzgjedhjes, nëse mund t'i quajmë kështu, pra përfundimi i konventës kombëtare, si vijohet më pas deri tek një listë e mundshme përfundimtare kandidatëve për deputet? Unë ju thashë do duhet të ngrihen dy strukturat pasuese, vendimarse, të cilat do të kenë edhe diskutimet përkatëse të emrave, të kandidaturave të mundshme, ku do të vendosen ato në cilat qarqe, aty ku kanë dhe influencat e tyre, për të maksimizuar voton e 25 prillit. E kuptoj, po nëse flasim për një datë të mundshme, është ende herët? Këtë nuk mund t'ju ajap, sepse sërish të do të diskutohen në konventën e datës 5 dhjetorë, që ndoshta pas asaj dite mund të kemi edhe një tablo më të qartë dhe më konkrete për afatet kohore. E kuptoj, për të mbetur edhe për pak qastet e këfushata dhe mënyra se si po organizohet ajo mësë shumë t'i online, po themi dhe me takime me një numër të kufizuar qytetarësh. Si ndjet atmosfera në teren të kësa keni edhe takime me qytetarët të ndryshëm?
Atmosfera është e jashtëzakonshme, aq më tepër në këto momente që takimet bëhen në një numër të pakët, ndaj të ndihmon shumë të lidhesh edhe në anën njerëzore, por të diskutosh dhe personalisht me qytetarin problemet që ka, mënyrën se si mund të shkojmë drejt zgjidhjeve të ndryshme, si e shohin ata situatën në këto momente. Biseda është shumë herë më e sinqertë se sa kur jemi në ato takimet e mëdha elektorale që do duhet të mbahen thjesht fjalime politike. Ndaj dhe unë mendoj që deri diku Lëvizja Socialiste për Integrim e ndihmon shumë kjo mënyrë të lidhuri me qytetarin dhe këto kontaktet vazhdueshme që ne kemi. Është një atmosferë e cila, ju them vërtetën, duket sikur në çdo moment me këdo që unë takoj, ajo çka kërkojnë është sikur zgjedhjet të ishin nesër. Kjo situatë do duhet marrë fund sepse duket që i ka marrë frymën qytetarëve shqiptar. Dhe e vetëm gjë që diskutohet mes tyre është largimi nga Shqipëria dhe kjo është fatkeqësi për vendin, është fatkeqësi për të ardhmen dhe besoj që e gjithë sfida jonë do duhet të bazohet këtu këtë radh. Ti rikthejmë shpresën qytetarëve shqiptar për të jetuar në Shqipëri, për ndërtuar të ardhmen e tyre këtu dhe mbi të gjitha shpresën e punësimit dhe sigurisë të jetës në këtë vend. Qartë. Zonja Gjosha, unë ju falenderoj shumë për këtë komunikim të drejtë për drejtë. Faleminderit dhe ju.